Assalamu alaikum wa rahmatullah. Të nderuar miq, porosia e radhës është bëhu mirënjohës. Kur jemi tek mirënjohja, kam për qëllim dy llojet e mirënjohjes. Në radhë të parë, mirënjohjen dhe falënderimin që ne duhet ta shprehim dhe ta kemi prezente çdo herë para dhuntive dhe mirësive me të cilat na ka begatu i madhi Zot fuqi plot. Po ashtu, edhe lloji tjetër i mirënjohjes është i rëndësishëm, jashtëzakonisht, kur ne kemi konsiderat dhe mirënjohje përballë të tjerëve, përballë njerëzve me të cilët jetojmë, përballë njerëzve me të cilët ne e kalojmë jetën tonë, përballë atyre të cilët neve na dojnë dhe ne i dojmë ata dhe i respektojmë. Kur jemi tek mirënjohja dhe falënderimet ndaj krijuesit fuqiplot, kemi dy gjëra me rëndësi të cilat duhet t'i kemi në kujtesën tonë. Gjëja e parë është se për fat të keq është realitet dhe është fakt se pjesa dërmuese e njerëzve nuk janë mirënjohës ndaj Zotit. Këtë e vërteton Kurani famlart. Dhe gjëja e dytë është se nëse ne jemi mirënjohës dhe falënderues ndaj krijuesit fuqiplot, atëherë rrjedhimisht mirënjohja e jonë do të jetë produktive, do të jetë frytëdhënëse. Allahu do të na i shton e do të na i vazhdon begatit, mirësit dhe të mirat e ti. Më lejoni edhe njëherë t'i kthehem asaj çfarë thash, është fakt dhe realitet që shumica e njerëzve nuk janë mirënjohës dhe nuk janë falënderues përballë Zotit të madhreshëm, përballë krijuesit. Nëse ne e analizojmë me vëmendje dhe në qetësi gjendjen e shumicës e njerëzve, dhe kur ne shohim se të gjithë njerëzit pafundësisht kënaqen dhe kanë në disponim pa numër begati dhe dhënti, dhe gjendja e tyre faktike nuk tregon se ata janë mirënjohës e falënderues ndaj Zotit, rezultati na del ai se shumica e njerëzve nuk janë falënderues dhe nuk janë mirënjohës përballë Zotit të tyre, përballë dhuntive, mirësive, të cilat ata i kanë në dispozicion e kënaqen me to. Prandaj, nëse ne dëshirojmë që të mirat e Zotit, begatit dhe mirësit të cilat ne i posedojmë si individ, njerëzit për rreth nesh, ato të vazhdojnë, që ne të kënaqemi me to, dhe ato të na i rritë e të na i shtën Zoti, atëherë është detyrim që ne të shprehim mirënjohjen dhe falënderimin përballë Zotit ton, përballë Allahut fuqiplot. Allahu na mëndësof që të jemi çdo herë falënderues e të jemi mirënjohës për dhuntit, për të mirat, për mirësit, për begatit me të cilat na ka begatu i madhi Zot te baraka ve teala. Po ashtu Allahu na mëndësof që të jemi plot mirësjellje e mirënjohje e konsiderat edhe përballë krijesave.